No, půjčil Osman. Osman, půjčí se. Půjč. Defter, půjč. Kapeňte? Kapitán? Osman, půjčí se. Půjč. Defter, půjč. Obino, půjčí Osman. Osman, půjčí se. Půjč. Defter, půjč. Cowboy plan. Giroy, put Giroy. Vai no nome.
Bosnia dhe... Jo, për të do, për të do. Zotë Barë, e morën për të feminismë, për Zotë Imeqa, për të do tjetë. Nuk të shumë e shqetsuar që një person i para burgos, në rekender e kudonit të Shqipëris, ma të e buzonit të kute në salët e mbedjes, së komisionit të ponte deputetët e opozitës. Dhe ju si kryetare e kuvëndit do duhet kishit qëndrit më së pari për të, dhe ju të kujdeseni për etikën e komunikimit tonë në raport me një person që se përdojnë deputetët tuaj përfunduar. Nërkosh dhe tyra atje është të përfullore së kuvëndit për dënuar shantajin në kryet të tyres që një kriminet në burë i ka bërë deputetve. Në tjetëm dhjem pak në fajtë e kam quar atë kërkes nga në të logikë, zonja prezit të pojë e kamë e të të dhëmë. Në dhëmë, s'ka fërgohë të fërgohë. S'ka të të qëmë, s'ka fërgohë. S'ka të jetë të duhë. Ju vëdi që shkojë të zoni, me e akiri të pravë të vëndë të vëndë. Zoti Sula.
Getúlio. Na fiada é só para o Tenchu. Nunca saia! Saia de educação! Vem o Tói! Vai no Cristo aí! Eu não tenho dor, nem é de horas. Te mandar tanto respeito. Me passa nem de hospital e unidade. Massa disminuiu a torre de Romondes, mas é deputado por dor de um parlamentar, diz que eu inuse, fuse a torre de Romondes. Yeah.
20 lirë mbrëmë dhe 2 ditë më ratë në prokuratorët e Kuvendit, sepse 30 artistë dje ishën të zonë duke shoqëruar zonjën Skropali se të shkonte panajenë e librit. Zonja Skropali, mos e keq përdorur Gardën e Republikës për paradat e tua të motës. E pa precedent zonjë, ajo që farë ndodhi në komisionin e topë të akutin e quajnë. Kuvendit në modelet të opozitës ka Gardën e Republikës dhe ti në tonë që si grua. Të rakosh, ti madje me rëgjëzimin dhe në përcenon, me pretendime absurde në shkendit të kushtetutës, dhe evonuat të pashtu me të ofënduar, dhe më kishte përmonë për dhe mua se të ishte ofënduar që e kam quajtur hajdu dy. Dhe në kuvëndin e shpërisi ishte për vizit kuretarin të kuvëndit që të mashtu të tyre të mbrojtjes, as kuretarin e kuvëndit që shpërisi. Kalimere, Zotin Petro Koqi, për ju si deputet i vjetër, kërkoj mirë kuptimin tuaj, për procedur që të fërëndin e ditës. Do ngrët një qështë të nësishët poshtë të rjani, këtë të atërën e kaluar për shkenet në drejtave temelore të sërbëgjishtë. Zorë, në besoj se e tini dhe i një të përshër është marë korupës. Sekretar në shkenet të përshër përshër të rëmikës, që më rëmë. Marko Rubio ka firmosu një dokument jo vonë, po në datën 25 shkurt e njëse kamë jasë të madhe një situatë të atjeshme dhe shetë edhe problemi shqiptarë dhe në fundfare, Zoti Rubio mbyllë. A ti që spaku dhe gjukata speciale, në të hajtutin, sa hajtutin e dimi, ka një gjitë e njofën, në të hajtutin e dimi, Thank you.